është një udhëtim poetik dy gjuhësh, shqip dhe anglisht në përshtigjet e jetës. Një punë plot përkushtim dhe dashuri i dy baballarëve për bijat e tyre. Por libri i jetës nuk një mosh dhe mund të lexohet nga çdo fëmijë dhe i rritur. Dy autorët, Epidam Nzeqo dhe Olsen Gripshi, që ka realizuar ilustrimet, përcjellin mësime të vlefshme për 7 etapa të rëndësishme të jetës, përmes vargjeve me rim dhe vizatimeve plot ngjyra dhe gjallëri. Publikuar nga Instituti Mojkom Zeqo, botimet Amor Mundi Anima, libri dhe protagonistët e saj mund të lexohen si një udhërfyes siete, vlerave të saj, ndjenjave dhe lidhjeve emocionale, për të kuptuar se çfarë është vërtet e rëndësishme për ne në jetë. Është libër për fëmijë, por ka një mesazh, ka një filozofi, natyrisht e treguar në mënyrë të thjeshtëzuar për voglushët. Po, mesazhi është që 7 vendime bëjnë jetën. Është diçka që edhe babai më komi, doshte gjithmonë që pak vendime bëjnë jetën ose pak janë ato evenimentet një që kanë rëndësi. Dhe ishte edhe një këngë atëherë një grupi rocku amerikan që quhet The Strokes. Ato kishin 10 vendime pak a shumë shape your life, të përcaktojnë jetën. Dhe unë duke menduar, duke si thua, menduar mirë këtë çështje, dhe duke parë cilat mund të ishin vendimet më të rëndësishme në jetë, del që është lindja e para, normale, se ne lindim nga prindrit tanë, dhe është vendimi prindërve. Më pas, vendimi dytë është ku shkon shkollë, që unë prapë do të cilësoj që është influenca më e madhe prindërve. Më pas shkon puna, aktivizmi, diçka për te lekut, vendimi për të martuar dhe me cilin martohesh, dhe vendimi për të bërë fëmijë, dhe më pas, jo që mbyllet jeta, po është faza e fundit që është gjumi gjatë ose në këtë rast ikja fizike nga bota. Si e përpjekur ti tregosh të gjithë këto faza kaq të rëndësishme për fëmijët? Është e çuditshme se mund thuash gjithçka në këto faza. Unë gjithmonë ishte një periudhë që isha kundër ideve binare, për shembull ka aspektin e punës. Gjithmonë kam pas shembullin e Euroditit, por duke punuar edhe në Angli e tjerë, është shembulli i specialistit. Duke specializuar mund të marrë shumë të ardhurë, por unë e kuptova që specializimi edhe të mbyll në mendje. Dhe këtë mesazh kam përçuar mesazhe lirie, mesazhe diturie, mesazhe që të mësojmë për trurin tonë, për mendjen tonë. Por ky libër merr edhe më shumë kuptim fal ilustrimeve të Olsen Gripshit, i cili ka ditur të përkthej fjalët dhe mendimet në imazhe. Është monologu i një fëmije brenda të cilit përballen disa realitete në një proces rritjeje dhe zhvillimi të pandalshëm. Në fakt unë në karrierën time merrem krejt me një gjë tjetër, është herë e parë që unë merrem me një libër në shqip të ilustruar. Ndonse kam ilustruar vite më parë, por në jetën time universitare jashtë vendit. Dhe sigurisht që ka qenë një sfidë shumë e madhe për të bërë një libër kaq të veçantë, i cili është i personalizuar në fakt, por dhe universale mesazhet që ai përcjell. Mendon se Epidamnia e ka personalizuar për vajzën e tij Pandora. Unë nisa të rrugtoja nëpërmjet këtyre vargjeve, nëpërmjet këtyre frazave për të krijuar një imazh të ri, një imazh apo një personazh që t'i mbetet pse jo letërsisë për fëmijë shqipe. Dhe kështu nisa që të ilustroja vajzën time, në fakt është portreti i vajzës dhe guxova. Me Mojkomin, po na shikon ndoshta nga lart, është një mesazh dhe ky. Me Epidamnin kisha këtë hezitimi që t'ja tregoja këto imazhe, sepse ishte një personalizim i një personalizimi që ai kishte nisur gjatë me vajzën e tij. Dhe tha, "Ok, për mua është shumë mirë. Vijojmë punën për ta përfunduar këtë libër dhe në fakt zgjati 2 vite, patëm një pushim të shkurtër." Dhe më pas rifillimi i punës në mënyrë intensive derisa mbriti në këtë libër që ne kemi ndërtuar, i cili sekondër e thash është një personalizim për vajzat tona, por përcjell një mesazh universal dhe për më tepër, ajo që e bën dhe më të veçantë librin, jo vetëm dy gjushi, por të rrugtosh nëpërmjet peizazheve të Shqipërisë. Pra fëmijët që do ta marrin ndërtuar, por dhe të rriturit, se në fakt mënyra se si Epidamni ka shkruar këtë tekst, unë e kam parë pak abstrakt që do të thotë me një përmbajtje filozofike, me një gjaf vetë fakti të ndash jetën në 7 etapa, është një filozofi. Si mund të zbërthejmë në jetën në 7 etapa? Dhe në këtë kontekst, libri rrugton në peizazhe të ndryshme, nga Durrësi, në liçenin e Pogradecit, dhe deri duke mbritur në Alpet e Thethit. Libër lirie, por i sjell edhe shqip edhe anglisht. Përse kjo zgjedhje? Është shkruar në shqip, un pata një eksperiencë çuditshme duke lexuar fabulat e Mojkomit, duke lexuar fabulat angleze. Është një doktor Seuss që e kam përmendur shpesh.
Dhe kur fillova të shkruaj të librin, nisësh sikur ato ishin bashkë me mua. Ishte një eksperiencë shumë interesante. Dhe ajo ishte shtysha kryesore për ta shkruar në shqip. Dhe më pas, nusja ime që nuk po kuptonte çfarë isha duke bërë, tha që u vendose që ta bëjnë në anglisht, që edhe ajo ta lexonte, edhe prindrit e saj, që janë të huaj. Po edhe t'i anisja miqve si shqiptarësit huaj, që i kam nga të dy anët. Dhe më pas, doli që mund t'i bëj të dyja versionet në një publikim, dhe me thënë drejtën, në Shqip u shkruajtur në fillim për një javë, por për mirësimi tekstin në Shqip ka zgjatur 2 vite, bashkë me tekstin në anglisht. Dhe më thënë është një punë 2 vjeçare të paktën në të shkruari.